S'flisja për ty, dashur, ti shkruaj te Rogerti. Po zoti Më viktimizu pra. Ti je me pasoja, ti po flet gjume dhe the Juela. Dul në klip ti tha Rogertit, Rogert, të lutem, të lutem, Rogert, mos e mbroj Brikenën, qoftë se ti ke aleancë me mua, mos e mbroj Brikenën. Dhe ti, dhe ti që i sulmon të gjithë për Rogertin, bën çdo gjë për Rogertin. Dhe unë që vetëm ja kam thonë n'ftyrë Rogertit gjëra që e përcaktojnë dhe veç i kam thonë gjëra të këqija në ftyrë, Rogerti prapë se prapë e mbron Brikenën dhe e mbron Juelën. Juela, moj gocë e dashur, ke bo çmos për Rogertin dhe prapë se prapë Rogerti thotë Rogerti, Rogerti nuk e komandon dot ti dhe kjo gjë ty të dhem. A kupton ti e shfrytëzon Rogertin për të arrit në finale? Ti e shfrytëzon Rogertin për të arrit në finale, po nuk e komandon dot, se ta tha Arbri, ti je në xhepin e Rogertit, kështu që e dashur, vendos a do me qenë në xhepin e djathtë, a në xhepin e majtë. Cilin xhep do me qenë, vendos e ti. Ka që rëndësi ke për mu. A kupton?